Zyrtarisht jemi në kulmin e sezonit turistik veror. Temperaturat e pazakonta të kësaj vere, që po na shoqërojnë edhe në këtë mes gushti, kanë bërë që dëshira për të kaluar pak orë të freskëta në drejtim të detit të jetë e madhe. Por që të mbrish në qytetin bregdetar të Durrësit, këtë fundjavë ka qenë një sfidë vërtet. Mjete që hynë drejt qytetit dhe rallë kilometrike në çdo rrugë të dil. Rreth rrotullime të mbi ngarkuara dhe rallë mjetesh në rrugë tepër të ngushta. Kjo është panorama që paraqitet në qytetin bregdetar para ditën e kësaj të shtune. Bori i makinash që bien pa fund, nervozizëm nga ana e drejtuesve të mjeteve dhe qytetarë që nxitojnë në rrugë për të kryer punët e tyre pa nisur vallë pa mirë. Është bërë tashmë e zakonshme që rrugët të mbi ngarkohen në qytet si çdo fundjavë dhe akset kryesore më të mbi ngarkuara janë zona e trenit, rreth rrotullimi pranvera, rruga drejt mazaleumit dhe pa përmendur këtu rrugën drejt plazhit, e cila është sfidë për çdo drejtues mjetesh çdo ditë. E ndërsa lëvizjet e mjeteve janë tregues që më shumë vizitorë po i drejtojnë qytetit nga viti në vit, pyetja që lind natyrshëm është: a po shkojnë në sinkron investimet rrugore në qytet me nevojën për rrugë më të gjera dhe parametrat e duhura? Realiteti tregon krejt të kundërtën. Pamjet që Durrës si portual turistik e historik ofron çdo fundjavë flasin vetë, pa pasur shumë nevojë për komente.